Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Përmirësimi i cilësisë së mësimdhënies ishte në qendër të diskutimit mes ministrit të Arsimit dhe Shkencës të Maqedonisë së Veriut dhe shefit delegacionit të Bashkimit Evropian, David Gir. Me këtë rast jeton shoqëria u ndalë nevojën e reformës në arsimin fillor. Ne filluam arsimin e klasën e parë dhe të katërt sipas programeve të reja të cilat synojnë të afrojnë shkollimin ton me sistemet më të mira europiane arsimore dhe të ndërtojnë në breza me vlera europiane, si respekti për diversitetin, tolerancën dhe multikulturalizmin. Mbështetja konstruktive që marrim nga partnerët tanë nga Bashkimi Evropian përmes programeve të instrumentave të para aderimit kontribuon në organizimin më të shpejtë arsimit të mesën profesional dhe forcimin e kornizës kombëtare të kualifikimeve si një kontribut për punësim më të madh, lëvizshmëri dhe integrim social të qytetarëve, tha ministri. Lidhja social-demokrate e Maqedonisë së Veriut kritikon opozitën për qëndrimin e ndaj antarësimit të NATO dhe luftës ruse në Ukrainë. Përmes një njoftimi të shpërndar për media, thuhet se VMRO DPMN dhe kryetari i saj, Histria Mickovski, nuk i gëzohen suksesit për integrimin e Maqedonisë së Veriut në NATO. Shtetyn prej 2 vjetësh është antar i NATO-s. Këtë sukses injoron për 2 vite Histria Mickovski, thon nga LSDM-ja. Sipas saj, Mickovski ka qenë dhe kundër dënimit të agresionit rus në Ukrainë. Rajoni. Partia Socialiste e Shqipërisë është hapur për bisedime me opozitën parlamentare për çështjen e zgjedhjes së presidentit të ri të Republikës. Në përfundim të mbledhjes së grupit parlamentar, Partia Socialiste konfirmoi se do të flasë me deputetët pasi i takon kuvendit të zgjedh kreun i ri të shtetit. Bashkë me mua si kryetari i grupit parlamentar do të jetë edhe kolegja Elisa Spiropali dhe kolegu im Damian Gjiknuri, si të mandatuar nga grupi parlamentar për të konsultuar me grupet e tjera parlamentare, me deputet, me gjithkënd që është interesuar për të institucionalizuar një dialog konstruktiv në funksion të procesit. Si pas tavlan të ballës, Partia Socialiste ka qenë gjithnjë e vetme që ka kontribuar në vendosjen e standardeve, teksa ka filluar dhe gara brenda partisë. Deputetve i është kërkuar që të vinë me propozime konkrete, konfidenciale nëse duan, me qëllim që ne të kemi gati një kohë, një short list të atyre që mund të jenë kandidaturat e mundshme për të mbështetur më pas me firmat. Partia Demokratike nuk e hiq dorë dhe kërkon nga SPAK informacione mbi ecurinë e hetimeve për ngritjen e inceneratorëve. Përmes një letre zyrtare, ajo i kërkoi prokurorisë speciale nxjerrjen përpara përgjegjësisë autorëve të vlerësuar sipas asaj si afera e shekullit. Partia Demokratike dërgoi në SPAK 7 padik, konkretisht ndaj Erion Veliajt, Emiriana Sakos, Alçi Blakos, Damian Gjiknurit, Arben Ahmetajt, Angjilla Gaçit dhe Armando Subashit. Sipas demokratëve, ata kanë funksionuar si grupi strukturuar kriminal duke vjedhur 430 milion euro nga buxheti i shtetit. Hetimet e kryer nga Komisioni Hetimor i drejtuar nga demokratët mori në kuvend mbështetjen e vetëm 27 deputetëve, ndërsa 84 votuan kundër. Megjithatë, raporti u dërgua në formën e një padije në SPAK. Përfundon procesi heqjes së dyrve të blinduara në Selin Blu në Tiranë. Zhvishet pjesa hyrëse e fasadës nga armaturat metalike dhe duke marr pamjen e përpara 8 janarit. Gjithashtu është hequr dhe banderola zgjedhim të ardhmen e vendosur në pjesën qendrore të godinës. Ajo zëvendësua me një logo të Partisë Demokratike. Ndryshimet vijnë pas vendimit të gjykatës që i dha të drejtë Konventës së Demokratëve të drejtuar nga Sali Berisha në krye të Komisionit të Rithemelimit. Në të u kërkua shkarkimi Lulzim Bashës dhe të gjitha strukturave drejtuese të partisë. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitivi qytetit.